kom një qenë shtetet tjera këto sene bojnë ama gjithë kam e një që të na shqiptarët nuk lejohen martesat me familjar apo te familja e burit pe boshin këta. Të lutem postone anonim. Përshëndetje. Jam një vajzë nga Kamenica, por jetoj jashtë Kosovës. E kam 24 vjetë dhe që gati një vjetë jam lidhje me një djalë. E di shumë njerëz nuk besoni në dashuritë e parë, ama te unë qashtu ka ndodhë. Jam shumë e lumtur dhe duhem shumë, edhe pse gjithçka u shku kogja si shumë shpejt. Të dytë kemi vendosë me që lidhen tonë me një shkallë ma thellë. Familja jam ashtu edhe ati djalit e din që jemi në lidhje që harova me përmen edhe ky djali jeton këtu në Gjermani. Ashtu si unë, bashk me familje. Para do jove a djali më ka propozu për martesë dhe unë normal kom pranu dhe jam gëzu shumë. Në ditët e sotme u ba shumë zonë me gjithë fatin e jetës, e me gjithë personin e jetës. Ama, unë besoj që kam gjithë fatin tem. Por unë babi tem si kam kalzu hala, sepse është diçka që se di qysh me kalzu babi tem. Ai është shumë i zemrushëm dhe pak i shtirë që kuptohet se çdo prind besoj është i shtirë nëse është puna rreth fëmijës vet. Para do dite jam dal me motrën e ati djalit, me pikafe, do më thonë me kunatën tem. E kam si motër kuptuam shumë mirë dhe jemi shoshnu fort me ta. Motra e ati është ma e madhe prej 4 fëmijëve. Ajo është e martuar dhe ka 2 fëmijë si drita. Lafi nxerr qyshu dashuru me burt vet, e qysh janë të martu se janë martu moti këta. Kur në laf më tregoj që buri sajna është djali i agjit vet. Në që ato momente se dita qa me thonë unë grova. Ajo vazhdoj të folje dhe pava që për ta kjo sen është normale. Ta shumë që ato sene s'kum një kur. Kom një që në shtetet tjera këto sene bojnë ama gjithë kam e një që të na shqiptarët nuk lejohen martesat me familjar apo te familja e burit pe boshin këta. Unë që ato momente jam gri e s'kom dit qa me thanë. Kështu u silësha normale me ta, mos me më dyshu ajo, kunata najsan. As frajeri tem si kam kalcu se nashta të ata është normale e me thanë diçka unë, po kam frikë që i lëndoj diçka. Ta shumë s'po di qka me bo. Familja jam e di që jam lidhje me adjolin dhe e du shumë. S'kam qef me prish lidhjen me ta, për qatë pun. Vetë frikstona që thot babi jam, frika jam, ma e madhe është që më thot jo e mështin mu nda pre ati djalit. Më vyjnë e këshil që kishit ba ju tjetër sen, mos më kalzu kjo pun zbulohet najdit. Ju përshëndes.